Dardanët kanë filluar përgatitjet. Synimi i tyre është i qartë, fitoria. Kombëtarja Kosovës në futboll po stërvitet në prag të ndeshjeve të muajit mars në Izraeli dhe Andorës të vlefshme për kualifikimet në Euro 2024. Optimist për rezultat pozitiv është sulmuesi Majorkas Vedat Muriqi, i cili po kalon në formë mjetësore. Jemi duke përgatitur prej ditës parë, edhe jemi me fat që kemi lojtar që janë në formë, kështu që besoj që nuk është një grup i lehtë, po kemi gjasa të mëdha. Unë e shoh gjasa të mëdha edhe po vetëm nuk është në fjalë, duhet ta bëjmë edhe me punë, brenda fushës edhe po ashtu jashtë fushës. Nga ky cikël kualifikues pret shumë edhe Florent Muslia. Unë priti shumë, besoj që i kena mundësit shumë të mira, e kena ekipën shumë e fort, e shpesoj që kena me arrit maksimum. Atmosfera është fantastik, besoj që jena shumë i knaqëm me konë këtu, e shpesoj që muna me kazu vete për vendin tonë. Ndeshjen e parë në kuadër të kësaj kampanje kualifikuese, Dardanët e zhvillojnë me 25 mars në Tel Aviv, teksa ndeshjen e dytë me datë 28 mars në stadiumin Fadil Vokri në Prishtinë.